Nuk i jep një pozitivitet i jep një. Ishte total në gjuhë. A ke kuptuar ti se ti nuk ke në momentin që ti A më dush me gjithë forcën edhe me menu të në kohën për qa ke hi. A din menu të në kohën për qa ke hi, menu qa ki me arrit jashtë kur del, apo kupton? Menu e pjesën e bukur. Mos e menu, a din këto gjanat e këqija, gjanat që ndodhin, këtë janë kaluse. Kjo është, vërtet. Tek e fundit është thjesht lojë, është një lojë. Është një lojë. Edhe ti je thjesht një person me fat sikur gjithë na, që a din një na pjesë e kësaj loje, se ka shumë persona atje jashtë që a din kanë ëndërr me hik këtu mrena, kanë qef me hik këtu mrena, nashta na dhe na, para do vitim nashta dhe na kena pas vetë ëndërr, a din me kanë këtu. Edhe realizohen. Po, edhe sot je këtu e nuk mundesh me shiju, se a din ki ca momente sa që nuk të lajnë me shiju komplet eksperiencën. Vërtet. Mos i merr gjanat personale, zero. A din, Personale jo, po unë jam shumë, e kam thënë dhe shpesh herë të tjera me persona tjerë bashkë, se që na kanë shumë të flasim, po unë kur është një padrejtësi dhe nuk dal kundër saj, më duket sikur bëhem pjesë e padrejtësisë, sikur dhe unë e pranoj atë padrejtësi të ndodhi. Edhe unë kështu funksionoj dhe në jetën aty jashtë. Nuk do e ndryshoja thjesht për një lojë, si shumica këtu. Qofse unë e quaj që gabim dhe në qofse mua më duket shumë e padrejt, unë do flas.